Kam marrë dy syze të reja, dy modele të reja, të cilat mezi po pres t'jua tregoj. Tek Optika 1. Kam zgjedhur dy modele krejtësisht të ndryshme. Njëra është Gucci klasike dhe Silhouette, një markë shumë minimaliste, shumë e lehtë, sidomos për përditshmëri. E vërteta është që nuk di se cili model më pëlqen më shumë, sepse të dy kanë stilin e tyre unik. Ja, tek është modeli, se nuk e u tregova me detaj. Më pëlqejnë shumë, sepse edhe pak ngarkesë duhet, sidomos tani në dimër që veshim peliçe, xhupa. Ata persona që nuk i durojnë dot syzet, sepse i duken të rënda, sepse nuk mund t'i mbajnë gjatë, këto janë perfekte, se ndos duket sikur nuk e vën asgjë. Janë shumë të lehta dhe për më tepër i shkojnë çdo njeriu si model. Dy syze të reja, dy modele të reja, të cilat mezi po pres t'jua tregoj. Tek Optika 1. Kam zgjedhur dy modele krejtësisht të ndryshme. Njëra është Gucci klasike dhe Silhouette, një markë shumë minimaliste, shumë e lehtë, sidomos për përditshmëri. E vërteta është që nuk di se cili model më pëlqen më shumë, sepse të dy kanë stilin e tyre unik. Ja, tek është modeli, se nuk e u tregova me detaj. Më pëlqejnë shumë, sepse edhe pak ngarkesë duhet, sidomos tani në dimër që veshim peliçe, xhupa. Ata persona që nuk i durojnë dot syzet, sepse i duken të rënda, sepse nuk mund t'i mbajnë gjatë, këto janë perfekte, se ndos duket sikur nuk e vën asgjë. Janë shumë të lehta dhe për më tepër i shkojnë çdo njeriu si model. Për të rejat më të fundit nga politika bota sporti showbizi horoskopi mjekësi automjete dokumentare cështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe, ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh faleminderit nga stafi i personalit.